Prokuroria Durrësit ka mbyllur hetimet për 21 persona që akuzohen se kanë kryer krime zgjedhore në vitin 2017, duke çuar kështu për gjykim çështjen e regjistruar për veprën penale, votim më shumë se një herë ose pa u identifikuar. 19 komisioner dhe një qytetar akuzohen se kanë votuar më shumë se një herë. Ndërkohë një tjetër se ka vulosur flet votimi dhe ka votuar në emër të personave të tjerë, të cilët ndodheshin jashtë shtetit me qëllim ndryshimin e rezultatit të zgjedhjeve. Kjo çështje është pjesë e dosjes së bujshme 339. Në përfundim të hetimit, në datën 5/3, i është kërkuar gjykatës së shkallës së parë Durrës, dërgimi në gjysh të procedimit penal numër 1505 datë 6/8/2020 në ngarkim të të pandehurve. Shpëtim Stafa, Elidon Stafa, Ramiz Duda, Fredi Marku, Emilian Duda, Redi Hysa, Dalviz Biba, Indrit Bici, Medi Lala, Agim Lala, Oriada Lala, Qazim Lala, Bujar Sula, Bashkim Alushi, Jakub Bregu, Altin Lala, Kujtim Uruçi, Zyhra Lala dhe Qemal Domi, të akuzuar se kanë kryer veprën penale votim më shumë se një herë ose pa u identifikuar. Po kështu është kërkuar pushimi i jetimeve për shtetasit Kasim Lala dhe Besim Bregu, të dyshuar se kanë kryer veprën penale votim më shumë se një herë ose pa u identifikuar, pasi kanë dhëruar jetë.